Pandemia e cila është shoqëruar me një izolim të qytetarëve ka sjellë një përdorim masiv të rrjeteve sociale, çka për ekspertët do të thotë një shtim të madh të viktimave që bien prej nga shantazhues të ndryshëm. Edhe COVID-19 është parë si një mundësi për të mashtruar qytetarët përmes faqeve ku pretendohet se ofrojnë shërbime mjekësore kundër koronavirusit. Qëllimi vetëm është zhvatja e parave nga këto qytetar. Pra rrjedhimisht ka patur rritje dhe kuptohet që shpesh herë këto persona të cilët shantazhojnë maskohen ndonjëherë si bamirës apo si persona të cilët kanë në pronësinë e tyre apo disponojnë mjete të cilat janë domosdoshme për momentin, pra mund të jenë mjete shëndetësore, materiale të cilët duhen për kurimin e personave të cilët provojnë nga Covid dhe e shfrytëzojnë gjithën për të mashtruar dhe për të shantazhuar. Një tjetër formë mashtrimi që shtuar kohët e fundit janë edhe publikimet e fotove apo videove personale në këmbim të parave. Ne i konsiderojmë si phishing, pra peshkimin e një personi nga një shantazhues, ku të merren informacion, bazuar të informacion që ti ke publikuar, foto apo video, mund të krijojë montazhe të ndryshme dhe këto montazhe mund t'i publikojë në platforma të tjera, pra si që është YouTube. Por edhe kërcënimet seksuale nuk kanë qenë të pakta gjatë pandemisë. Pastaj në momentin e dytë ka të bëjë me kërkimin e materialeve personale, pra foto, pjesëve të ndryshme të trupit, po i shkëmben me një person të cilin ti mund të kesh krijuar një atashim, edhe në momentin që ata kërkojnë pastaj që të abuzojnë seksualisht me ty, në moment që ti refuzon ata të kërcënojnë nëpërmjet tyre fotove dhe materialeve që ata disponojnë. Vataj argumenton arsyet pse policia e ka të vështirë të gjurmojë këto persona. Përdorin IP të cilat janë të lëvizshme, pra edhe në të njëjtën kohë mund të shfrytëzojnë IP, pra mund të aksesojnë internetin nëpërmjet disa Wi-Fi-ve të cilat mund të jenë Wi-Fi publike, pa një filtr logimi apo pa një filtr për të regjistruar, për të aksesuar atë Wi-Fi. Ndaj besoj që është një nga problematikat e policisë që gjurmohet IP-ja fundore, pra ajo adresa e fundore përdoruesit i cili ngarkon materialin në mënyrë që të zbardhën dhe të shkohet tek personat të cilët shantazhojnë dhe e përdorin internetin për të shantazhuar dhe për të krijuar këtë përfitime. Alarmi është ngritur edhe nga policia e shtetit, ku ka apeluar qytetarët që të mos komunikojnë me persona të panjohur dhe aq më tepër që të pranojnë që të shkëmbejnë të dhënat e tyre personale apo bankare përmes rrjeteve sociale.